A i bashkëpunon në krim duke o dhënë makinën trafikantve. Pastaj bën deklarime të rreme kur thotë se makinën nuk e paska më në nënzotrim, por për fat keq të tij nuk e vërteton dot këtë, sepse po ta vërtetoj e kap një ligj tjetër i fshehjes pasurisë dhe evazionit fiskal. Vet Zot, vet Shkop, vet Ligj dhe vet Maliq, këtu gjendemi sot ne. Në këtë ditë të përdhosjes së shtetit nga ai që është bërë ministri i brendshëm. Sajmiri Ramës sot është një turp kombëtar, por është gjithashtu një rrezik permanent për ligjin dhe për sigurinë në vend, pasi ai është bashkëpunëtor dhe ushtar i bandave, dhe këtë e pranon edhe vetë. Nuk na ngjere gjë tjetër. Ti themi largohu, largohu një orë dhe më parë dhe shko për para drejtësisë, për para se zullumi të kthehet në një ortek popullor të të marrë për para ty, padronin tënd dhe gjithë që ka jeni aty. Faleminderit.